përgjësia është Edi Ramës, i cili po bredhë nga një vend tjetëri dhe po cicëron pa lidhje, por po i shmanget përgjësisë ti direkte, se pse këta njerëz janë këto qadra, sepse i ka shkelur ligjin me të dyja këmbët, sepse i nuk pranon të transmetoj vendimet e gjykatave, çka e diskrediton atë si të vetmin kryeministër në Europën gjeografike, që sillet më keq se sa disa kryeministra fiktiv në realitetet e komedisë së Boratit, të cilin më riktheu me hipokrizinë e tij para disa ditësh në vëmendje. Ndaj para se t'i kërkojmë komunitetin ndërkombëtar, ambasadorëve, institucioneve ndërkombëtare, mendoj se duhet të reflektojmë si shoqëri për përgjegjësitë e drejtë për drejtë Edi Ramës për këtë situatë, si kundër dhe për situata tjera, dhe t'i kujtojmë se po luan përsëri me jetë njerëzore, po luan me fate njerëzore. Sot njëra nga grevistët, pikërisht kryetare e shoqatës, ka dhe ditëlindjen, ndodhet larg dy fëmijëve të saj, 2-vjeçar dhe 4-vjeçar. Një sakrificë njerëzore, mbi njerëzore do thoja. Ndërkohë që Edi Rama nuk po sillet as si kryeministër, as si qytetar, as si prind familjar, as si njerëz.